Mish të mi të kanalit më dvegjës sa të ju, përshëndes dhe mirë se po të kohemi në rubrikën tonë të përjafshme, qasë të poetike me të pavdekshmit e letërsisë sonë. Është kjo rubrika më e përzemër të juaja, mish të mi, dhe shpresoj që të kaloni qasë sa më të mira këtu së bashku me ne me përzgjedhjen e autorve, poetve ndër më të shquarit, ata të cilët sot na bëjnë krenar me letërsinë tonë Shqipe, gjithashtu bëjnë krenar edhe letërsinë botërore. E sepse sot kam përzgjedhur të flas për autorin tonë të njohur, të mirë njohur, për poetin tonë, prozatorin tonë dhe çka do tjetër, sepse ai është i njohur në arena ndërkombëtare, ai është i cili bëri letërsinë shqipe të njihet botërisht. Është pra i madhi Ismail Kadare. Ismail Kadare, e dim se të gjithë e njohim, por pavarësisht sot do lexojmë pak nga biografia e tij dhe për të përmbyllur me një poezi të përzgjedhur nga ai. Ismail Kadare është një poet, pra si që thash, autor këngësh dhe autor publicist shumë i njohur. Ismail Kadare lindi në Gjirokastër dhe shkollën fillore përfundoi me çakun bobre. Më çpak. M'fal. Pra, ai u lindë në Gjirokastër, ku dhe përfundoi edhe arsimin e mesëm në vitin 1958. Mbaroi degën në quhë dhe letërsi shqipe në Universitetin e Tiranës. Më pas shkoi në Moskë për të studiuar 2 vjetë në Institutin e Letërsisë Botërore, Maxim Gorki. Pra ishin këto vitet 1958-1960. Ismail Kadare është një nga shkrimtarët më të mëdhenj në letërsinë shqipe dhe gjithashtu një ndër shkrimtarët më të mëdhenj të letërsisë botërore bashkohore. Me veprat e tij ai që ka shkruar një numër rekord përkthimesh në mbi 45 gjuhë të ndryshme të përkthyera. Ai ka bërë të njohur Shqipërinë në botë me historinë dhe me kulturën e saj shekullore. Rrugën e krimtarisë letrare ai nisi si poet që në vitet e gjimnazit frymëzimet djaloshare të vitit 1954. Është pra kjo vepra ndërrimet e botuar në vitin 1957, por ajo bë i njohur sidomos me vëllimin Shekulli im, botimi vitit 1961. Më pas u pasua me vëllimin tjetër poetik si që quhet Përse mendohen këto male, botimi vitit 1964. Motive me djel, botimi vitit 1968 dhe Koha, botimi vitit 1976. Vepra poetike Ismail Kadares shquhet për idet e thella dhe për figuracionet e pasura dhe originalitetin, që është një rale me rëndësi për pasurimin e poezisë shqiptare. Në fushën e prozës, Ismail Kadare ka lëvruar të gjitha tregimet, novelat dhe romanet. Vepra e parë e rëndësishme e Ismail Kadares në prozë është romani Qyteti pa reklama, që nuk u lejua të botohej i plotë deri në vitin në 2003. Prozën e tij e karakterizojnë përgjithsimet e gjera historiko-filozofike, subjekt i ngjeshur dhe mendimi thellë, që është i shprehur shpesh me anë të parabolës, mbi bazën e asociacionit apo të analogjisë historike. Ideja e romanit, Generali i ushtrisë së vdekur, votimi vitit 1964, është shpirti liridashës i popullit shqiptar. Temën e shpirtit të pamposhtur të shqiptarve në për shekuj, autori e trajton edhe në romanin Kështjela, që është botimi vitit 1975. Në romanin Kronik në Gur, botimi vitit 1970, Kadare kritikane psikologjinë provinciale dhe traditat
prapanake. Problemet rëndësishme të historisë janë trajtuar edhe në përmbledhjet me tregime dhe novele. Emblema e dikurshme, botimi vitit 1977, ora me tri harqe, botimi vitit 1978 dhe gjatë ftohtësia, botimi vitit 1980. E veçanta e talentit të Ismail Kaderes shfaqet sidomos në trajtimin nga një këndvështrim i ri i temës historike dhe në tingëllimin e mprehët aktual që është i aftë të jap asaj. Një nga krijimet më të shquara të Ismail Kaderes edhe në të gjithë letërsisë së re shqiptare është romani Pallati i ëndrave, botimi vitit 1981. Shumica e veprave të Ismail Kaderes janë përkthyer dhe janë botuar në mbi 45 gjuhë të huaja të botës dhe janë pritur shumë mirë nga publiku pra dhe nga lexuesi. Ai është një shkrimtar shqiptar i njohur në botë, pra siç edhe njihet. Në vjeshtën e vitit 1990, Ismail Kadare vendosi që të largohet nga Shqipëria dhe të shpërngulet për në Paris të Francës. Shkrimtari në atë kohë që në përliqi këtë largim me mungesën e ndryshimeve demokratike. Autoritetet e kohës e dënuan largimin e Ismail Kaderes, por krimtaria e tij nuk u ndalua. Në vitin 1990 e më pas, vepra e tij bëhet shprehja më e fuqishme e vlerave gjuhësore dhe artistike të Shqipës letrare. Letërsia e Ismail Kaderes pas vitit 1990 bartë të njëta tipare thelbësore të kohës më parshme, frymën etnografike dhe shpërfaqjet e identitetit shqiptar. Ismail Kadare është laureat i shumë çmimeve letrare, kombëtare dhe atyre ndërkombëtare. Që nga viti 1994, Ismail Kadare është antar korrespondent i Akademisë Shkencave Morale dhe Politike të Francës dhe antar i jashtëm i Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Ka qenë delegat në Kongresin e Drejtshkrimit të vitit 1972. Në vitin 2005 fitoi çmimin dhe Bok Prizman. Ismail Kadare është gjithashtu dekoruar nga Presidenti i Republikës së Shqipërisë me urdhërin e nderit të kombit dhe nga Shteti Francez me urdhërin kryqi i legionit të nderit. Më 23 qershor të vitit 1912 u ndërua me çmimin e madh spanjoll, princi i Asturias për letërsi, që është një nga çmimet më prestigjioze letrare. Plen të theksohet se ai doli fitues në mesin e 31 kandidatëve nga 25 vende të ndryshme të botës ku dallohet emri i Milan Kunderës apo si dhe italiani Antonio Cabucci. Ismail Kadare shkroi edhe veprën e tij të njohur, gënjeshtar nga dashuria e Galdimit dhe Arifës, është botimi vitit 2013. Besoj që nuk e teprova me leximin e biografisë. Të them drejtën, autori Ismail Kadare është njëri nga autorët për të cilët e gjithë bota aflet dhe krenohet me të. Poezia të cilën unë kam përzgjedhur të lexoj sot për ju miqtë e mi të dashur, shpresoj që t'ju pëlqej edhe juve, është poezia Pa ty. Ti ke udhës së pafundme, ku zverdhin drurët gjethëranës. Mbi gjokë se pelgjësh tani tundësh, i arti medaljon i hanës. Lejlekët ekën, fil pas teje. Si stof i kuq, u zbeh blerimi. Edhe në gjajnë toka pylli reja me negativin e një filmi. Tani
Në fusha shkoj i menduar, ku nisë të fryj erë e ftahtë. Kuca mullare të gjysmuara, e duken që largë si Don Kishote. Që të bëj, po them me vehten, në këtë orë të vonë të muskut, ku qerja baltave në bënë shkrime, të lashta sa të gjonë buzukut. Do të shkoj të ullëm për mbi pelgjet, të pi në gjuni, duke ranë, në grykën e di që do të mëngelet i ftahti medaljoni Hanës. Poezia pa ty nga i madhi Ismail Kadare. Miqtimi ish, presoj se kaluat të qasët të mrekulueshme, këtu me rubrikën tonë të përjafshme, qasët të pavdekshme, qasët poetike me të pavdekshmit e letërsisë sonë. Për sot ishte përzgjedhja ime, autori Ismail Kadare.